Te kemi Florin Alion, përshëndetje Florin. Përshëndetje. Florini e ka pushim, po i kemi qit pak pun për këtë ditë të pushimit. Edhe ashtu nuk është në Kosovë, është kryesisht në Prag, kështu që sot nga shtëpia, pak më qetë, Florini. Si po festohen Pashkët, para se të flasim për ekonominë kosovare në Prag? Po, dita premte dhe dita hane janë ditë pushimi kryesisht për ata që punojnë në arsim, dërsa për ata që punojnë në sektor tjera është vetëm dita hane, dërsa pra vetë dita sotit është ditë pushimi, ditë tjera. Kanë qenë pu. Ja, po. Ndërkohë, nga Praga, si po ishe këto debatet, këto qarkullimet e statusave që po bën midis ministrit Murati, ish ministrës Bajrami, her pas herë dhe nga ish ministri dhe ish kryeministri pa dyshim Abdullah Hoti? Po, besoj me vëmendje atë që ka ndodhë dhe të diskutimet distancë që i ka me njëri tjetërin, po dhe në parlament. Fakti që na kena rritë një rritje ekonomike 3%, u ta që tempo e rritje. Na kemi rritje, një po tempo e rritjes ekonomike u. Dhe më dhe, na kena rratë 3% rritje ekonomike. Gjitha reforma që një qeveri i merë, gjitha ndryshime, radikale, investimet kapitale, rritje pagave, gjitha ndryshim që ndohë, mrena ekonomisë tonë reflektohet në rritjen ekonomike. Nuk ka parametër tjetër. Ka studimet mjaftushme, një ndërtoj ju marë dhe vetë personalisht, është që rritja ekonomike, por nuk është rasti vetëm i Kosovës, por përshin e dhe Kosovë, rritja ekonomike nuk e ullë pa punësin në Kosovë. Rritja ekonomike në Kosovë me qenë 7-8%, edhe për një periudë 5-6 vjeqare, për me pa ullje të ndjeshme të papunësisë. Arsye, pse rritja ekonomike 3-4%, nuk lena shejt në ullje të papunësisë, ato mënyrën që shi kalkulojnë, ato e dhe në tjera, po nuk gjenera ullje të papunësisë. Arsye të janë, është se shumë njerë të kute në tregun e punës, konsideruan të këndë 18.000 dhe 20.000 i bashkohen tregut punës gjdo vit. Masa ne ka në shumë të matë në tregun e punës, do me thonë ka punëtor që punojnë, po nuk regjistrohen. Do me thonë, aktiviteti tyne, puna tyne nuk regjistrohet. Kryesisht kjo vrejt e sektori shërbime, kafeterit, restorantet e tjera, që është ma theksume, informaliteti. Po, reforma që qeveri ka marrë, nuk e di, një reformë serioze ekonomike që u marrë, përveç ajo që libet me fondin sovran. Por nëse në alimitarë, edhe në diskutojnë pikrisht qatë reformë, se është e vetëmja që u promovu, unë e mendoj që ajo nuk është reformë zhvillimore. Pse? Kjo qeveri, besëm që nuk e di, në është apale këshiltar, nuk e këshiltoj, nuk e këshiltoj mirë kërëtikës. Besoj edhe të kjo. Në e përcaktu për ekonomin e tërkutje. Nuk është funksion natyror i qeveris me menagjum të marjet publike. Pra, nuk është qeveria, kryeministri, ministri finansa, ministri ekonomisë, mu që është do të të mëngjët, me menu të qështë po performon, Keko, qështë po performon, Telekomi, cilat janë skandalet atje. Pra, që se ka plët punë tjera që duhet mi marë. Që të këtë problem, një trepë, qëre, merne për shambu produktet made in Kosovë, para 10 vite, edhe këshyrën e cilësin e ty në sa. Qëka në kuptan kjo? Konkurenca si mrena, po dhe jashtë dardit, për ashtu se të na në marketet tona ushqimore të nuk mëllë me bleve të në produkte vendore, po dhe ka produkte dhe për jashtit, qëto që ato balafacion edhe mikë konkurencë për jashtit. Pra, konkurenca e lirë e rritë produktivitetin, e rritë cilësin edhe e ullqmi. Mene për shambu, për shambu, para 10-15 vite, ka qenë të merë me plenë në kompjuter, për më thonë, e pa mundshme. Sot, cilësia u rritë, qmimi ka rritë. Sot ti mund me blejë shumë dhe rritë. Kanda, gjithmonë dumi me targetu sa ma shumë drejt ekonomistë tregut lije. Për arsye se kjo në botën përëndimore, kjo ka, shkakon, i ka tek nona kësaj punë. Njerës të
edhe qeveria janë të fokusuar te ekonomia tregut lir. A ka defekte? Ka defekte sa duk. Po sistemi tjetër, alternativa tjetër është katastrofale. Na i kemi sot vendet e izdolume. Na i kemi rastet e vendeve që kanë tentu drejt centralizimit e ekonomis, drejt marjes në dërmarjeve publike, në menaxim, në alimentu. I rastet e fundit është Venezuela, është Venezuela Chavezit, pikrisht, do më thonë një vend ma i zhvillum i Amerikës Latine, u këthy në brim dzes, për arsye se pikrisht të politika, centralizimin dërmarjeve, skema socialit, shumë ta, edhe ku qënë kjo? Kjo qënë, pa në ispjegim shumë thellë, qënë në bankrot. Mas dhe të qënë në bankrot. Ne njerëzve nuk kemi skema socialit, nuk e zhjidhëm problemin. Ne njerëzve duhet një qëtë pun të gjinitetshme, pun që pa putë mirë, një që njerëz me najtë me jetu në Kosovë, për ndryshe, na pishon rezultate. Si mund bëhet kja, sa, ose cili do t'ishte plani ekonomik që duhet bëhej, pikrish në këtë që thani, një gjë qënësore, njerëzit ka nevoj për pun, ka nevoj për një pag të mirë, që ka i hap rrug që t'jetoj mirë në Kosovë, si të arjet? Po ta shti për nisëm prej rrati. Na e mbyllëm vitin e kaljum me 12 inflacion të përqësh. Disa qmime janë rritë dhe me 50%, dhe qmime të produkte ushqimore. Qka ka mujtë me bojë qeveria? Qeveria ka mujtë me rritë paga, ose të paktët gjitha pagat me indeksu për inflacion. Të paktët me shtytje tre ekonomisë. Për arsyse, motivimi për punë vjen prej pagës. Kjo është e dëshmume në të gjitha vendet. Ullja pagët njerëzve, motivimi vjen. Në moment që motivimi vjen, produktiviteti vjen, kur ti je produktiv? Je i motivum për me punu. Kur je i motivum, je edhe ma kreativ, vjen të treja, je ma përgjegjës për punën që e ki. Prandaj, targeti duhet me qenë të rritja të armëve. Tashti, cëllat janë formë, atëherë duhet një analizë shumë ma në thejë. Po ajo që ka evidencat mjaftushme, ose investimet në infrastruktur nuk u gjojtë në të prejtë, ose të faktë në ujë. Ajo është ka pashënë deputetja Hikmete Bajrame, që une e konsideroj një prej deputeteve dhe prej grave ma serioze në parlamentin e Kosovës, së bashku edhe me disa të tjera, tregoj që investimet kapitale janë të nivellit të vitit 2017. Nuk u zonë kjo është alfa omega e zhvillimit. Investimet kapitale, investimet në infrastruktur, nuk u zonë mundër prej. Pra arsye se janë generator edhe të tërheqet edhe të industrive tjera, pra i promovojnë edhe industri tjera. Kjo është alfa omega. E dyta, rritja paga, ka pas kapacitet hapsim budgetore për rritë paga. Nuk janë rritë paga. Nga be, nuk e di, nuk pa arsit. Po, Florine, kam një pyetje, se unë fort me ekonomin nuk jam e mirë, e kam lirikun këto që është pak me mirë në këtë fush. Si del pra që nëse mungojnë gjitha këto që po thute në fushën e ekonomisë në Kosovë, të del 4.8% më shumë qarkullimi i bizneseve në periudhën një anar shkurt krasu me vitin e kalumë, po flasë me disa të dhëna të cilat i ka publiku Lëvizja Vetëvendosja. Vetëm një faktor, inflacion. Kjo ka arë për inflacion. Qëka nuk të takë? Arturimi të zinjë se natyrshme, në momenti që ka rritje qmimeve, nën kuptën që të njëtim produkt që ka shqitë kompanija me 1 euro, ta shëshet me 1 euro. Kur të mërë qëtë ekonominë në tërsi, volumi rritët. Për këtë arsye dhe ti ki akumulim bugjetit matë malë. Për arsye se ki rritje qmimeve. Ta shtime, njëta taksa që ki të vështë, e qëta taksa tjera që për cilët, ti akumulion ma shumë të arna për bugjet. Sepse këshërë, në pjesa bugjetit që është reale, që vjen prej ekonomisë, do me thonë pjesa shëndoshe bugjetit, jo e frymja që vjen prej inflacionit, është vetëm 3%. Tregon të rritja ekonomike. Pra, ty bugjetit të ka akumulu. Pra, inflacioni është karakteristik që e jetë një përshtypje që gjithë ekonomia po fryhet. Pra, qarkullimi është maj madhë,
bugjeti akumulohet më shumë. Por realisht qytetarët kanë më pak. Ota, tash ky është problemi, domethënë, ti si qeveri ke mbledh më shumë bugjet, po pagat e njerëzve nuk janë rritur. Për shembull, në tetor të vitit kaluar, UNICEF-i publikoi një raport të merrues për mendimin tënd. Nuk u adresu as pak. Nuk e di kush e ka trajtu. 46.000 persona do t'i futin kontingentit të varfris si rezultat i luftës në Ukrajnë. Qushka lufta në Ukrajnë e nuk na prek një të siguris nacionale, sepse e luftë është darë. Mirë po, na prek për mes rritjes qmimem. E në mesin e ty në flitet aty që janë gjithë që kanë me qenë 16.000 familje. A ka adresim në raport me këto? O me thonë, UNICEF-i është organizatë serioze, nuk publikon raporte do si do, nuk janë raporte, nuk janë shkrimet nga zeta, opinionet njërë, dhe janë matje. Prandaj, problemet duhet më trajtu seriosisht, arsimi duhet me që një pikë shumë e fort, ku duhet me investu, a ka probleme në të sa dush. Universiteti Prishtinës merit. Qysh po ndodh, ose të pak të si mund të përshkruat, Ministri sa i përket investimeve kapitali, po thotë kemi shifre 33% më shumë më e madhja që ka qenë do njëherë. Në anën tjetër, Zonja Bajrami po i quan të pasakta dhe po thotë që këto rezultate për vitin 2023 janë të njëta me atë të vitit 2017. Po të regom një projekt serios. Në nuk e di që ka një projekt serios. Ato kur janë, ata nësë ke nevoja të diskuturë të se ata dalë të promovojnë dhe. A u ta një pajës, kërë ministri satelita të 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 promovojnë të sen. Nuk ka, une nuk jam kundrështar i kësaj qeverie. Mi, po rezultatet mungojnë. Une personalisht jam i majtë. Une nuk besoj verbrisht të tregu i hirë. Une mendoj që duhet me qenë të intervenim i shtetit. Për njerës që jo të papu, me qenë të stimulim. Për gratë shtazona, për fmit e posa lindur, unë e mendoj që duhet me qenë skema, po jo skema është të mi adhon 100 euro, e mas 6 mujën i pëtut me qenë program që i vazhdojnë për gjithë. Prandaj, ajo që përpëk ministri e gjitha rjedhë prej nivellit të inflacion. Ti e kemë shqedhë me 3% rritje ekonomike, me 12% inflacion, pa rritje të pagave. Këto jënë parametrat që gjitha na qka foljum, vinë në këto 3 parametra. A u të tashti, rritje ekonomike 3% është pa mjaftime për një ekonomikë kërtosu, pa punësia ka 25-30%, aja metodologi ka defektet e veta sa dush, a u të njënë që shmatet, më stilohëm shqipusë. Pra, në një papunësi ka është madhe, potenciali është, pra njerës janë aty, mujnë me kontribuën, pa nuk ka punë. Ta është, a o tëmë, me qenë si qërë, qërë, kjo a ka vonë, kjo në, se qërë që ka fitu të njeri, a ka fitu kërëminisës, a ta tjerë, varbetina, se sa, janë që janë prejtë, s'ka ku gjokë, po, qërë që ka fitu një njeri, edhe kjo ka mujtë me bu një ekip të mirë, pa vërta një ekip solid, pa ka shumë që shë ka po krymë njështë i Shqipnit, do me thonë, i ka fitu edhe i vetë qërë, e të kështu që i ka bojë ekipin e njështë të teknicien, që s'ka pas në pojë me pas politikat qëve, në ministri, në dikastere, ka parlament, që i kam vetë, edhe ka me njështë që i kuptojnë probleme. Të unë e shohë probleme që disa për tyne edhe kur i të gjojë, se politikët duhet probleme. A hopëton, që shë mund ti me vepru mirë, ku nuk i kupton problemet me aftushën. Andaj, këtu në e shohë problemen, janë kapacitetet njërzore të kësa qërije, këtë duhet me boni ndryshim, po putet në zxedje, pa asë në ndryshim qëveri, do me thonë, është, kjo të regon që kjo është i knaqër në këtë performans, ja ka mund krejt hapsinën, dialogu, të veri, është në regula, jo, ti shkon edhe në Bruxell, e promovë një projekt caktum. Jo është aje, nuk mund t'i gjithë ditën më marë t'ja ljokë. Oshë nonsens. Par arsye se njerëzit për Kosovës nuk polakohen përshka këtë dialogët me Serbinë. Se s'pes gjithë këtë problemin me Serbinë. Njerëzit polakohen për arsye se arsye t'jem puro ekonomike. Puro ekonomike, nuk ka tjetër. Pse? Sepse ka ndohë papja. Ta është i njerëzit shojë që shjetohet në Evropë,
Edhe thonë, okej, na pru. Një po problemet me seriositet ma, jo me menu vetë për zgjeljet e ashme, kjo po menu vetë për zgjeljet e ashme, qka se dhe problem shumë e malë se kjo, është papja institucioneve të pambaru, ha? Sepse aty problemi është ma e malë. Reforma ma e madhe aty është ndarë, është dashë me ndodhë, në institucionet e pambaru, në të gjitha. Do më thonë, mi që njerës me kredibilitet, njerës me njohuri, masane ekonomia vetë performanë. Nëse ki njerës, për shumë, merë ti me kemë kem punë të, në atë jenë të takë me atësit sa të tume. Do të kështë ekonomisë, e kështë që njerës, njerës që njerës, janë vendosë njerës me kredibilitet, njerës me doktoratura, njerës që njohin problemet, njerës që dojnë punën. E ja, ta shti unë, ta shti i kom partijet, duna mi a gjithë një punkt, tina t'i kojtë, po t'i e dëmëton, t'i e dëmëton jo vetëm lidhen e zhvillimit dinamikën e qeverisë, po t'i e dëmëton edhe gjithë ekonominë, sepse njerës të paljëri, njerës të papregaditur, janë të shtynë drejtë korupcion. Ajo, ose janë që thirën anglisht vulnerable. Ata njerë dojnë... Floren, ju me këtë performans të treguar nga Ministri Murati për këto tre vite, keni pritur që Kurti të bëjë ndryshime në qeveri, marë këtu duke ndryshu ose duke e pozicionu në pozitën e Ministri të Financave dikët tjetër, ta largoj pra Ministrin Murati? Po jo, qërë, une nuk e ti, une për... Do me thonë, për Ministrin Murati paka shumë e njohë në distancë, së kurse që shumë njohë ju. Po, mendoj që nuk janë këto, mendoj që kapacitetet e tina janë matë mlaja. Se ka kjo tashti pse, po reflektë në produktivitet, ta nuk e di, a lejohet, a pengohet në punë, a sen, ata nuk e di. Po, mendoj që do me thonë, shpresa e jemë ka qenë që... ka qenë një tërë zgjedhjet më të mira, po nuk po përfundon aty. Ta që i qyre, ekonomia nuk përët letën prejti e Ministri Finansa, vjen shumë t'i gastere, Ministria Infrastrukturës, Ministria Ekonomisë, vjen shumë t'i gastere tjera që mendoj që janë shumë ma keqë se sa Ministria Finansa. Ndo shta ky për kundër që i ka këto kundërshtimet me gjithë tjertë, ka tregu disa rezultate, ka tregu një loj transparente deri aty sa ka treguhan, sa lejohet, sa lejojnë edhe tjetë, ku e tijo në që shikan ata raportet mrena. Po, kjo është besoj që për një nuancë, caktume në të shta maj mjë se këta tjerë, po vetëm për një nuancë shumë pove. Kam dhe një pyetje rreth numrit të punëtorve, shpesh thuhet që ka rritje të ti, ishim përmendur ndër arsyet koha pandemis, kur përfitonin individet dhe bizneset duke i regjistruar ata punëtorët të cilët ishin duke punuar në formë jo formale teksa. Në anën tjetër duhet të bëj pyetje se si kalkulohet numri i punëtorëve që janë përmes pagave që marrin individet, kalkulohen pagat, duke marrë parasysh që ndoshta një person mund të ketë edhe disa kontrata, apo kalkulohen përmes individve se sa janë të punësuar. Ke informacion rreth kësaj? Po, nuk është që jam shumë një orin detaje, unë e di këtu që shëtë, dhe më thonë ti deklarohë është në fund vitish me tarna që i kësë, dhe këtu mund me ndohë që e ki një burim tarna, po ki edhe një burim tjetër tarna, gjitha ato duhen mu deklarohën. Po, ajo, mendoj që është të teknikalitet, mënyrën, ajo, administratat atimore i ka dhanat për të gjithë. Po, nëse ki pjallën për mënyrën e deklarimi të arnave, po, nëse ki pjallën për regjistrimin e punëtorve, ose formalizimin e tyne, ajo, nëse kanë dohë formalizimin e shumë një, sepse është mirë edhe për ata punëtorë, për ashtu të edhe pak mujtë taksa, po... pakujnë kontribute pensionale, më starojnë. Kjo është problemi majtë, sepse person që punon e nuk pakujnë kontribute pensionale, rezikohet në ta. Qka rezikohet? Rezikohet që generata arshme, mund nuk kumë marrë të parti pushtet me thonë, atë kërën e të tipa, kujtë pensionet për vetë kujtë. Do me thonë, kjo, pjesën tjetër nuk është që kam një uri një në që shkonë zemë. Floreni, të falendrojmë shumë për këtë lidhjet drejt për drejt.